Et t'as chan d'or qui est prou namaz, agjerin zechat, se va pet moja. Edhe ki bo që këto zararë, dame. Ta është vjen puna e mula. Qysh kime e la ati që ke grabit pasurin? Qysh kime e la ati që ke dirë gjakon? Qysh kime e la ati që ke shafë? Ati që ke shpifur te? Normalisht kime adhon se vapët e tuja. Filonin e ke shafë, e ke përgoju, ke shpifur për te. E kjo ndodhë, ndakek ndodhë. Ndakek se hetan bile. Edhe të sosën se vapët, lajk ti, lajk ti, lajk ti, usos e tash, Allah ka borgja, po Allah ka. Tash mene gjunohet. Por a më do shkëtë Allah me namaz. Me namaz. Që nuk ka shpërblim që mujmi na me e vlerësu që fa shpërlimit e pa Allah për namazin. Shumë i mam. Por a më do ketë ato se vapë, miliona, miliarda, triliona, Allah e dinë sa janë, për namazin që ti kibo i hub ketë. Shka? Për shka këzullume që vë bënë njerëzve. Shumë është punë e randë kjo. Andaj edhe e ka përmenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, falimentim, zero. Edhe pas e a mërë gjënat, edhe po se përshë gjënat me hingjën e mëtik. Po, kishku me namaz, ama. Tu hargju se vapi namazit. Me zullume që vë kjo njerëzve. Pra shka bënë sa ma shumë se vape. Mos i neglizho, mos i len pas dore, mos i shpërfill, ajë se pak jam, këtë gjë se vapë ki nevoj për te, mledhje se vapët, një ka një, kokër, kokër, se nuk i dijet nesër ku ti ki bot i zullum, e kur ki bot se vape, edhe nëse lanë borgjën dhe tjerë, apet jesi se vape, e shpëton, e fiton të Allahu subhanahu wa ta'ala.